Përshëndetje, miq, jemi live në Ballkan në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Kemi pasur disa zhvillime këtë javë në Ballkanin Perëndimor, fokusi sigurisht që ka qenë Kosova, dhe aty në fakt vëmendjen kryesore ka marrë vizita e Gabriel Escobar, zyrtarit të lartë amerikan, dhe deklaratat e tij që në fakt shigjetonin kryeministrin Albin Kurti, i cili megjithatë, siç deklaroi vet Escobar në fund të kësaj jave, nuk ndryshoi qëndrim dhe përpjekja e Escobar për ta bindur, për të kundërtën, pra për të pezulluar vendimin për dinarin derisa të gjendet një zgjidhje afatgjatë midis Kosovës, Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, nuk funksionoi, pra nuk pati sukses. Ka shumë zhgënjim me këtë qeverit vetëvendosjes jo vetëm në Washington, por edhe në Bruxelles, Rome, Berlin dhe Paris gjithashtu. Ne gjithmonë do t'jemi miqtë ngushtë të Kosovës, por kjo nuk do të thotë se nuk do të kemi dallime me individ dhe me qeveri individuale. Dhe mendoj se këtu jemi tani, po hym në një periudhë të mungesës së komunikimit. Dhe ne të paktën nga pala amerikane po bëjmë gjithçka që mundemi për të riparuar këtë marrëdhënie. Lëvizja vetëvendosje ka shumë pak miq në Europë, shumë më pak se sa i duhen. Po kalojmë në vitin e dytë, ndoshta edhe në vitin e tretë dhe nuk ka pasur takime të nivelit të lartë mes askujt në qeverinë e Kosovës dhe dikujt në administratën amerikane. Ky duhet të jetë gjithashtu një tregues për njerëzit se ku është marrëdhënia jonë me qeverinë e Albin Kurtit. Mendoj se ka institucione në Kosovë që janë shumë të qarta për marrëdhëniet me Europën dhe marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Po flas konkretisht për presidentin e Kosovës zonjën Vjosa Osmani. Ne do t'i diskutojmë të gjitha këto që në fillim sot, do t'lidhemi me Visar Duriqin nga Insider. Visar, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Faleminderit për ftesën. Atëherë, kjo javë u shënjua, siç edhe e tham, nga deklaratat e zyrtarit të lartë amerikan. Mendon që tani më është arritur në një pikë pakthim, apo ende ka mundësi që të përmirësohet apo të ndryshoj kjo marrëdhënie midis qeverisë vetëvendosjes, si që i quajti zoti Escobar, kryeministrit Kurti dhe Washingtonit? Besoj që kemi arë në atë pikë që deri tashmë atave që kanë shprejt qëndrime që për konsiderojnë të mëse trajtojnë më Kosovën asë si partner, po mëne qeverin Kurti. Po duke nisë nga premisa amerikane që kur ndrojsh në faktë ndryshojnë edhe qëndrimet, nëse qeveria reflekton në këto kohë dhe i bie në bas këtyne vendimeve dhe veprimeve të veta të pakoordinuara, edhe mund këtë këtë mbrau, pa po me gjithat shajat nuk jenë pozitive. E kuptoj. Ndërko, zoti Escobar tha gjithashtu se nuk ka marrë asnjë garanci nga kryeministri Kurti në lidhje me draftin e asociacionit. Çfarë do të thotë kjo? Nga ajo që kemi po deri tash është që Kurti në parem publikisht, veç se është dhe të temi është damkos që veç e ka pranu zed një që në cita kundërshtu, por edhe për njëve ka qenë e befasishme se si publikisht e ka pranu këta damkosje që po e pranon zed një që në fund në del që nuk e ka pranuar në fakt dhe nuk ka bërë asnjë lëvizje në drejtje. Pra mendojmë që nga ajo që shihet në publik është që Kurti po tenton që të rres pazarin në raport me Zahed Nicën, pra në kuptimin që të marrë diçka Kosova më shumë se sa vetëm një vazhdim e negociatave, si që shihet me zhvillimet e fundit sa i përket Deçanit, pra që ka marrë një premtim që dhe të pranohet në Këshillin e Evropës, dhe po pret që për Zahed Nicën të ketë dhe një dhe temi dëm shpërblem, nëse mund ta konsiderojnë që vetëm është bërë dëm pranimi Zahed Nicën. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë çfarë do të mund të merrte Kosova në këmbim? Nëse funksionon kjo strategji taktike zotit Kurti. Po një prej atyre që do të ishte si shpërblim është që bëja me automatizëm tash para zgjedhjeve, para procesit zgjedhor, vetëm të marrte vendim që të ishte kufizimet financiare apo sanksionet. Varsisht se si përdore fjallë, pra, sepse Kosova vetë së është dëmtu, gjysë miliardi vitin e kaluar, dhe nëse bëja vazhden me këtë praktikë që ta dëmtoj Kosovën, e gjysë miliardi këtë vit, është një shumë e madhe për qeverin, për ta përbaluar. Pra, a i përkërkon, deri tash sa ditë, është përkërkon që sankcionet të hiqen në këmbim të diçka tjetër. Mendojnë që do të ketë sukses kjo taktikë? Mendoj që duke pas parasysh se të dy vendet kryesore po bëjnë ta konsiderojmë si një vend, që është në proces zgjedhor dhe Amerika po shkon krejt drejt procesit zgjedhor, nuk kanë as lutsin e as kohën madje as nga deklaratat e tyra po shihet
e azvullnetin që të merren me këto, le të themi, shantazhe politike të Albin Kurti. E kuptoj. Një pyetje ndoshta duket pak naive, po vërtet e mendoj ashtu. Kryeministri Kurti nuk e ka të qartë që nuk funksionojnë kështu gjërat në Perëndim. Në këtë mënyrë, me këto taktika të vogla, triblime. Është mirë që pak në Shqipnia t'ja tërhek ata këshilltarët me background komunist që ja ka dërguar, sepse mendoj që të njëjtit... Nësë kemi dërguar gjë, ne kanë ardhur vetë për atë punë, po. Ne, pra disa këshilltarë që atje në Shqipëri asë nuk i thirrni asë në për studio televizive, në Kosovë morrin pagë prej taksave të mija dhe taksave të qytetarëve tjerë për ta këshilluar dhe të njëjtit me backgroundin e tyne, me librat e Leninit e Stalinit, nuk mund ta këshillojnë kryeministrin Kurti dhe mendoj që gabimi i tij është se ai më shumë po këshillohet me këshilltarët e tij me background komunist, pra po them nga Shqipëria, sesa që po këshillohet me njerëz që më gjatë i ka dhe në kabinetin e vet që kanë pas të kaluar edhe në qeveri, të mban eksperiencë në qeverike të kaluara dhe që dinë se si funksionon buta demokratike, pra deri tash e kemi pasur që Kurti po mendon që funksionan kjo lloj shantazhi politik ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës së BE-s, po që edhe qeveritë e kaluara e kanë ditë që nuk funksionon. Kjo ka qenë edhe arsyeja pse qeveritë e kaluara, siç e kemi diskutuar në emisionet e kaluara, nuk kanë hyrë në tema teknike, siç ka qenë targat, tema teknike të dinarit e tjera, nuk i kanë shëndruar në tema politike sepse e kanë ditë që as nuk shantazhohet BE-ja dhe Amerika dhe as që mund të bësh pazarët dhe të kësaj natyre që unë po ta pranoj asociacionin nëse ti mjek sankcionet, nëse po e bëj këtë, le të ma bëj atë. Pra nuk është që BE-ja dhe Amerika funksionojnë në këtë formë. Pra nuk bëjnë këtë lloj pazarësh, apo jo? Nuk bëjnë këtë lloj pazarësh dhe unë e mendoj që mënyra se çështë ka shqip Albin Kurti vendimin e qeverisë për ta proceduar tutje transformimin e pronës tek manastiri Deçanit në këmbim të ulësës në këshillën e Evropës, dyshoj që do të realizohet kjo, për shkak se nuk është vendim që mirët atë shpejt aty dhe ka disa shtete, ka madje edhe shtete jo minke të Kosovës që janë në këshillën e Evropës dhe kushdo që ka bërë këtë premtim, nuk dia do të mund të mbaj, apo do të nesim në atë situatën si kurse Macedonia e Veriut vite më parë kur u detyrua madje të ndronte edhe emrin dhe në fund BE-ja vendosi që të mos e konsideronte për anëtar. E kuptoj, por nuk është Kosova në të njëjtën situatë, apo jo, sepse siguria e kufive të saj të jashtëm vazhdon të varet nga NATO, KFOR-i, Perëndimi, që ka shumicën e ushtarëve aty, pra është një situatë krejt tjetër, është më vulnerabël, do thoshim, apo jo, në aspektin e sigurisë, gjithmonë. Themi të drejtë në Kosovë kemi këtë situatë, pra bashkësia ndërkombëtare nuk ka problem me shtetin e Kosovës, nuk ka problem me qytetarët e këtij vendi, ka problem me qeverinë e Kosovës. Pra jemi në një situatë ku që s'ka qenë e më hershme, ku qeverit kanë qenë partnere dhe në këtë fazë kemi arritur në një pikë ku bashkësia ndërkombëtare nuk po konsideron më qeverinë e Kosovës si partnere dhe nuk e ka problem me shtetin. Disa herë edhe ambasadori amerikan Kosovë, po edhe diplomat tjerë e kanë përsërit që kufit e Kosovës nuk diskutohen, pra nuk kemi ka flasim këtu që t'i jepen ose t'i përmbushen apetitet servis për veriju nëse për diçka të ngjashme. Jo, e kam fjallën, a duhet ketë kujdes, a duhet të ketë kujdes në komunikimin me Perëndimin, ashtu siç po ju përmend një nga lajmet për shembull të mbrëmshme që ishte takimi i komandantit të KFOR-it me presidentin Osmani dhe ku ritheksua kërkesa për të pasur koordinim midis institucioneve, pra midis KFOR-it dhe institucioneve të Kosovës përfshi institucionet e sigurisë. Sepse është vërtet një fushë shumë e ndjeshme me të cilën nuk mund të bëhen lojra, e kemi parë tashmë apo jo. Po, Linda, me 100% siguri nuk mund të thuhet kur, sepse në fund të fundit, ashtu si që thash, Amerikanë të paktën jetojnë mbi premisën që kur ndryshojnë faktën, ndryshojnë edhe qëndrimet, po me siguri në gjatë të madhe mund të themi që pjesa shtetësisë të Kosovës, kufet dhe siguria nuk janë në diskutim, pra bashkësia ndërkombëtare për momentin ka problem me qeverinë, dhe të themi ka problem me njëmën përveç me Albin Kurtin, sepse atë më nuk me konsideron si partner, pikërisht për shkak të këtyre zhvillimeve që ai vazhdimisht merr veprime të pakoordinuara.
kemi pas dy raste eksplicite ku Kurti është marrë vesh paradite me përfaqësuesit amerikan, që le të themi nuk do të marrë vendimin për Torga, dhe kur të njëjtit janë nisur për Beograd, mas dite ka marrë vendimin. Erën tjetër është marrë vesh me ta që nuk do t'i dërgoj kryetarët e zgjedhur në veri paradite, kur ata janë nisur për Beograd, kë pas dite ka marrë dhe ka dërgu kryetarët në për komuna. Pra, incidentet të këtila, sa dhe që duken dhe vogla, krijojnë, le të themi, një percepcion nga ta që probleme kanë se si të veprojnë me Kurtin dhe a mund t'i besojnë fjallës e ti. Dhe në funditës në politikë, ma shumë se sa letra është fjalla, aja që Kurti merë premtimin diplomatik për i dikujna në një besed të pashkruar në transkripte që kjo dhe të ndodhë dhe mas ditë të ratohësh politikisht. E kuptoj. Është shenjë e keqe. është shenjë e keqe, po. Exakt. Çfarë ose si më saktë si e parashikon që do të zhvillohen gjërat në Kosovë, sepse është një situatë tashmë standby, delikate, ku ka paralajmërime, po është vështirë të shohësh çfarë përtej. Çfarë mendon që do të ndodhë në këto muaj të pranverës që vijnë? Besoj që shpallja e zgjedhjeve do të jetë njëna prej zhvillimeve të fundit që do të kemi në Kosovë, sepse më nuk ka mbetur asnjë alternativë tjetër, nëse qeveria aktuale nuk i ka punë të mirë me ndërkombëtarët, dhe Kosova është një shtetë qëfare është ne edhim, e një shtetë sovranë demokratik në letra, po në faktikisht sovranitetin e venajru një forcë huaj. Dhe në një shtetë të tilë model, unik në botë, nëse qeveria nuk i ka mirë me njeriju nëse le të themi me personin nëse institucionin që najru në kufi raportet mirë, atër nuk ka model tjetër edhe nuk pritët diçka tjetër pos kur dhe të shpallën zgjedhjet. Dhe më prishmja është që zgjedhjet të shpallën bashkarisht edhe nacional edhe ato në katër komunat me shumë të sërbë. E kuptoj. Visar Durishi, falemderit shumë që ishit me ne sot. Falemderit shumë. Falemderit për ftesën. Falemderit juve. Mishtemi isha me Visar Durishin nga Insider dhe sigurisht diskutuam atëtë që ka qënë në fakt fokusi dhe zhvillimi kryesori javës ka të bëj me deklaratat e zyrtarit të lartë Amerikan. Për shtetet e bashkuara të Amerikës, dialogu i lehtësuar nga Brukseli është e vetmja rrugë e qëndrueshme për Kosovën dhe Serbinë. Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken në një konferencë për shtyp në Vienë, teksoj se duhet të shmanget çdo tension në rajon. Na duhet të shohim me mirëbesim, përpjekje konstruktive nga Kosova dhe Serbia për të stabilizuar marrëdhëniet dhe që të ndërmarrin masa drejt asaj rruge, të mos ngren tensione, të rrisin koordinimin, të rrisin transparencën me partnerët ndërkombëtar, të zbatojnë të gjitha angazhimet që dalin nga dialogu. Zyrtari i lartë i Washingtonit u shpreh se Ballkani Perëndimor në asnjë mënyrë nuk duhet i rikthehet sërish viteve 90. Kur fillova punën gjatë viteve 90, një pjesë e madhe e vëmendjes së botës ishte tek Ballkani, Bosnia dhe Kosova. As neve, as Europës, dhe në veçanti njerëzve të Ballkanit Perëndimor, nuk i duhet një kthim prapa, duke i gjetur veten sërish në situatën e viteve 90. Ky është qëllimi i përbashkët për një rajon demokratik, të begat dhe në paqe, të integruar me pjesën tjetër të Europës. Blinken vuri në dukje bashkëpunimin e shteteve të bashkuara me vendet evropiane në drejtim të integrimit të Ballkanit në Union. Dhe në fund, edhe disa lajme që kanë të bëjnë po me rajonin, pra me Ballkanin. Dhe këtë herë me Kroacin. Është vendosur tashmë që do të ketë zgjedhje të përgjithshme nacionale në Kroaci. Presidenti kroat Zoran Milanovic ka shpallur datën e zgjedhjeve dhe ato për herë të parë në këtë vend nuk do të mbahen në fundjavë, siç ka qenë tradita, por do të mbahen të mërkurën, pra një të mërkurë, e cila është pikërisht e mërkura e 17 prillit. Sipas vendimit të presidentit kroat për shpalljen e zgjedhjeve për deputetët e parlamentit të këtij vendi, ato do të mbahen në qendrat e votimit në Republikën e Kroacisë të mërkurën e 17 prillit dhe në qendrat e votimit në selit e misioneve diplomatike dhe konsulore të Republikës së Kroacisë më datat 16 dhe 17 prill.
Dhe në një lajmë të fundit, Moska vazhdon propagandën e saj, në cilën sigurisht Balkani asnjëherë nuk përjashtohet, madje përkundrazi është një pjesë e rëndësishme e kësaj propagande, dhe ajo që ka dalë së fundmi nga Moska është sipas saj një listë e mercenarëve të huaj, të cilët luftojnë në anën e ushtrisë ukrainase, ka përfshirë në këtë listë, po thuaj të gjitha vendet e Balkanit perëndimor, dhe sigurisht nuk mungojnë aty Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut, Bosnia, dhe është ajo retorik në fakt që zakonisht vjen nga Kremlini, duke thënë se në shumicën e rasteve, po thuaj gjysma, ose më shumë se gjysma prej tyre si pas Moskës, edhe janë vrarë në fushat e beteje. Sigurisht e gjitha është pjesë e propagandës Moskës, e cila, si që dhe e thamë, nuk e përjashton asnjëherë Balkanin, madje është një pik kyçe në interesat e saj. Nisin zyrtarisht zgjedhjet presidenciale në Rusi. Qendrat e votimit u hapën në orën 8 të mëngjesit të kësaj të premteje dhe ato pritet të mbyllen në orën 20 të së dielës. Për herë të parë në historinë e zgjedhjeve presidenciale në Rusi, qytetarët do të kenë 3 ditë kohë për të votuar dhe gjithashtu edhe mundësinë për të shprehur vullnetin e tyre politik nëpërmjet votës online. Është e qartë se këto zgjedhje kanë vetëm një fitues, presidentin aktual të vendit Vladimir Putin. Tre kandidatët e tjerë të legjitimuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Rusi vinë nga parti pro-Kremlini që nuk kanë kritikuar asnjëherë qasjen e Putinit dhe mënyrën se si ai ka ushtruar pushtetin e tij. Këto janë zgjedhjet e para presidenciale në Rusi që prej nisjes së pushtimit të Ukrainës dhe që prej vrasjes së Aleksej Navalnit, liderit opozitar rus që u vra në qelinë e kolonisë penale, muajin e shkuar atje ku u povuante dënimin për ekstremizëm me 19 vite burgim. Drejt kutive të votimit për zgjedhjet presidenciale nuk po shkojnë vetëm qytetarët që jetojnë në territorin rus, por edhe qytetarët ukrainas që jetojnë në territoret e pushtuara të vendit të tyre, në Luhansk, Donetsk, Kherson dhe Zaporizhia. Për Vladimir Putin më shumë se sa zgjedhje presidenciale, ky është një referendum popullor nëpërmjet të cilit ai kërkon t'i tregoj botës se gëzon mbështetjen e popullit të tij për çdo veprim që ka marrë dhe mbi të gjitha për nisjen e luftës në Ukrainë, një luftë kjo e cila nisi në shkurtin e vitit 2022. Në këto zgjedhje presidenciale të Rusisë nuk ka vëzhgues ndërkombëtar pasi ata nuk kanë marrë një ftesë nga Moska. Ndërsa në zgjedhjet presidenciale të vitit 2018, OSBE-u dhirë në raportin përfundimtar kishte theksuar parregullsitë mëdha në procesin zgjedhor, ku përfshiheshin edhe nxjerrja me dhunë e qytetarëve për të votuar. Vladimir Putin, i cili mban rolin e presidentit të Rusisë që prej vitit 1999, kërkon të marrë mandatin e tij të pestë, ndërsa ai është lideri më i gjatë i Kremlinit, që nga diktatori Joseph Stalin. Dhe ne do të mbesim edhe pak në çështjen e Rusisë, propagandës së Moskës, por këtë herë ka të bëjë me marrëdhëniet midis Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara. Ndjekim pak materialin në vazhdim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë asnjë provë se Rusia është e gatshme të përdorë armë bërthamore në Ukrainë. Zëdhënësi e shtëpisë së bardhë, Karine Jean-Pierre, kritikoi deklaratën e presidentit Vladimir Putin, i cili tha se është i gatshëm ta bëjë këtë nëse kërcënohet suvereniteti i Rusisë. Ne nuk kemi parë ndonjë arsye për ta përshtatur qëndrimin ton bërthamore, as nuk kemi parë tregues se Rusia po përgatitet të përdorë armë bërthamore në Ukrainë. Retorika bërthamore e Rusisë ka qenë e pamatur gjatë gjithë kohës, prisa ajo nisi pushtimin e Ukrainës. Lideri i Rusisë ka folur vazhdimisht për gatishmërinë për të përdorur armë bërthamore prisa Moska e nisi pushtimin e Ukrainës në shkurt të vitit 2022. Duke folur në një intervistë për televizionin shtetëror, e cila u publikua me 13 mars, Putin e përshkroi presidentin amerikan Joe Biden si një politikan veteran i cili kupton rreziqet e mundshme të përshkallëzimit. Ai tha se nuk mendon se bota po shkon drejt një lufte bërthamore. Në të njëjtën kohë ai tha se forcat bërthamore të Rusisë janë në gatishmëri të plotë dhe se nga pikpamja tekniko-ushtarake ne jemi të gatshëm. Putin tha se Moska është e gatshme të përdorë armë bërthamore në rast se kërcënohet ekzistenca e shtetit rus, suvereniteti dhe pavarësia jon.
Miqtë e mi, ky është edhe fundi i Ballkanit për sot. Ne do të shihemi përsëri të hënën në Balkan Update. Deri atëherë, miru pafshim, vazhdoni të qëndroni me ABC News.